Ju përshëndes, mirë se vini në Epiqendër, kësaj herë jo nga studio e emisionit Epiqendër, por jemi përqendruar diku tjetër ku do të flasim në fakt për ngjarjet kriminale. Le të themi që kohë të fundit ka pasur rekord të ngjarjesh kriminale, pikërisht për këtë do të diskutojmë sot në Epiqendër ku un kam kënaqësin të kem ekspert të fushave të ndryshme, një ndër to ekspert i sigurisë, zoti Fatjon Softa. Faleminderit, mirë se erdhët. Faleminderit juve. Me mua në Epiqendër është avokati Klaudi Zholi. Avokat, faleminderit dhe është kënaqësi. Faleminderit juve. Faleminderit. Patjetër që në për të folur për ngjarjet kriminale, unë kam edhe kolegun gazetarin Ervin Leka. Faleminderit. Faleminderit. Do ta nis me ju për shkak edhe të ngjarjeve që kanë ndodhur kohë të fundit. Si i shikoni ngjarjet kriminale në vend? Në fakt, pas muajve të verës që duhet të theksojmë se ndryshe nga vitet e kaluara ka pasur një qetësi për sa i përket ngjarjeve kriminale, duket se shtatori ka hyrë i zjarrt për sa i përket këtyre ngjarjeve. Pra, në vetëm pak kohë, pra mund të themi që duke nisur që dy ditë më parë kemi pasur një atentat në zonën e Durrësit, më pas vijoi pra me një atentat tjetër ku mbeti një i vrarë në mirëditë, ndërkohë pra atentati më i fundit ishte ai i Shkodrës ku edhe u vra një person ndërsa u plagos edhe djali i tij. Vetëm pak pas kësaj ngjarje sigurisht plumbat falën edhe një person tjetër pasi u bë një atentat sërish në Malsinë e Madhe, por si duket ka pasur vetëm një plagosje. Siç e theksuam pra nga një qetësi e verës që ndryshe nga sa jemi mësuar, duket se krimi tashmë ka lënë pjesën e shtatorit për të vijuar edhe hesapet, larjet e hesapeve pasi disa nga ngjarjet më të fundit që kanë ndodhur që kanë pasur edhe viktima, dyshohet pikërisht dhe pisat kryesore të hetimit, të paktën sipas komunikatave që kanë pasur edhe nga ana e grupeve hetimore që po merren me këtë çështje, kanë qenë pra çështjet e hakmarrjeve të mbetura nga vitet e mëparshme dhe që po lahen në fakt në vijemi në vitin 2023 dhe vijojnë pra sidomos rasti i mirëditës ku dyshohet se pikërisht janë hakmarrjet për shkak të vrasjeve që kanë ndodhur edhe vitet e kaluara. Ndërkohë sa i përket këtij shtatori duhet theksuar se u hap me një vrasje në qytetin e Vlorës, pasi atje prej më shumë se një viti kemi pasur një qetësim të situatës për sa i përket edhe bandave, por edhe çështjeve të drogës, të pazareve të drogës, si duket kanë pasur një qetësi por u rikthye me 9 shtator, ku patëm edhe një vrasje pra të kryer në qendër të qytetit dhe fatmirësisht aty nuk kapën plumbat edhe persona të tjerë për shkak se pra ka qenë një orar kur ndodhi edhe vrasja më 9 shtator ka qenë një orar tejet i populluar me njerëz, por sërish pra bandat kriminale si duket nuk pyesin për viktima të tjera, duke sjellë ndërmend edhe rastin pra në mirëditë ku vra ky person. Ka pasur edhe tre të tjerë të plagosur që në fakt ishin të pafajshëm, apo mund të rikthejmë në vëmendje rastin e Don Boskos, pra kur vra edhe një grua, pra banakira që ishte pikërisht edhe ajo e pafajshme, si dhe u plagos edhe një fëmijë. Si duket, bandat e kanë rritur agresivitetin e tyre dhe përballjet me njëri tjetrin, duke mos kursyer as për fëmijët apo viktimat të tjera, pasi si duket edhe ashpërsia midis tyre dhe sapo ato të ballafaqohen, duan ta kryejnë me patjetër edhe goditjen që ata synojnë. Zoti Softa, e përmendi pak kolegu, kemi larje hesapesh. Çfarë duhet bër pra institucionet, shteti, për t'i parandaluar ose për të arritur të paktën në një kompromis që të mos kemi larje hesapesh, që të kemi falje të palëve? Viti që jemi ka pasur rreth 17 ngjarje me 19 viktima, të paktën deri në qershor. Është ajo pauza që me të drejtë dhe u përmend. Por dhe fillimi i vrutshëm i shtatorit, ku ngjarjet e rënda kriminale sigurisht kanë tërhequr vëmendjen e publikut dhe kanë tronditur dhe opinionin tërësi. Dhe vrasjet apo ngjarjet lidhen me hakmarrjen, me gjakmarrjen, lidhen me hesapet për shkak të pazareve të prishura të drogës dhe vrasjet në familje. Pra kjo është kategoria e vrasjeve që ndodhin në këtë vend. Por shqetësuese është fakti që këto ngjarje kriminale, edhe kur ndodhin për larje e sapesh, apo kur lodhin për gjakmarje, fatkejsisht të zhvillohen në një teren publik, zhvillohen në ambjente të hapura, aty ku qytetarët e thjeshtë janë duke pirë kafe, duke qenë në vendi punës dhe në ambjente të tjera. Dhe kjo pastaj bën atë që themi, çfarë do bëjmë për të ndaluar ngjarje të tilla, sepse forca dhe vlera e saj është parandalimi i ngjarjeve. Por parandalimi i ngjarjeve është një çështje komplekse sepse kërkon një punë të mirëfillt të policisë, po jo vetëm të policisë, po dhe institucioneve ligjzbatuese. Kemi dy momente, një moment që policia është në aksion dhe në aksion e sipër, pra kemi disa
operacione apo mega operacione të organizuara nga drejtoria përgjithshme duke përfshirë gjitha strukturat ku ka një harmonizim dhe një bashkëveprim midis forcave të policisë, prokurorisë dhe gjykatës. Ka pas një harmonizim këtë periudhë në këto veprime dhe në aksionet që kanë pasur. Por krimi nuk është stepur, përkundërzi është agravuar dhe situata të tilla që kemi të paktën këto 3 ngjarje të fundit treguan që vazhdon të jetë i frikshëm dhe vazhdon të jetë mos i mos kontroluar. Flasim për zona të cilët tashmë janë bërë si Palermo e dikurshme ose si Beirut i dikurshëm, që fiset përplasen me njëri tjetrin. Nuk po flasim vetëm për atentate dhe grupe midis njëri tjetrit, po flasim për fise, siç është rasti i fundit kur përfshihen në këto konflikte 4 fise. Dhe janë fise të cilët po krijojnë një zonë që mund të jetë ndër zonat më të nxehta dhe më të rrezikshme në Shqipëri, sepse janë fise potenciale. Dhe po t'i kthehemi viteve të mëparshme, konflikteve që kanë pasur qoftë në Itali dhe vende të tjera, konflikte të tilla kur sidomos kur organizohen me bazën e një familje janë shumë vështira. Ata janë një sistem piramidal dhe rritja e numrit personave, e numrit të familjarëve që përfshihen, por dhe të rinjve që futen, po e quajmë në këtë treg kriminal, bën akoma dhe më të rrezikshëm dhe shpërndarjen e konflikteve jo më brenda zonës, po e quajmë rrëshenin, por këto ngjarje po shkojnë dhe atentatet kanë qenë shoqëruar si rasti që patën në Rom, rasti në Belgjik që kanë bërë ekzekutime për konflikte të cilët janë transferuar dhe jashtë kufive të vendit. A mund të minimizohen, a mund, kanë pasur disa struktura duke filluar që nga pajtimi i gjaqeve, por nuk ka funksionuar. Nuk mund të funksionoj kur konfliktet tashmë midis familjeve apo grupeve kanë arritur një nivel shumë të lartë. Po harxhojnë para pa fund, ekonomi të frikshme që paguajnë për vrasje dhe atentate. Dhe në rastet kur kemi pasur dëshmi, si që rasti i Dumanit, apo rasti i fundit, i dëshmitari Dumani 2 po i quaj, që dëshmon për një seri vrasjes dhe atentatesh, tregon dhe njëherë që këta janë grupe të cilët veprojnë jo më në një zonë caktuar, po veprojnë në një territor. Dhe vrasja është kthyer në profesion. Sulmet ndaj grupeve me njëri tjetrin për larje sapesh kanë bazë ekonomike. Përveç hakmarrjes kanë bazë ekonomike. Dhe po flasim për shuma të frikshme, të cilët kanë arritur deri aty sa kanë korruptuar apo kanë futur në bashkëveprim edhe nga organet ligjzbatuese, siç është rasti i prokurorit, siç është rasti i shefit të forcës operacionale dhe bën bashkë në një skuadër ose në një ekip për të ushtruar atë që quhet aktivitet i paligjshëm. Avokat, ju merreni patjetër me çështje të tilla, si e shikoni? Mendon që drejtësia, le të themi, çalon diku? Nuk është vetëm faj drejtësisë dhe mundi që ti tregojmë gishtin drejtësisë që është faj drejtësisë që ndodhin këto vepra apo këta persona kryen vepra të ndryshme penale. Rasti konkret, rasti me që diskutojmë muajin shtator, siç ishte i nxehtë nga temperatura dhe nga veprat e rënda penale, krimet ndaj jetës, kishte disa vepra që kanë ndodhur, por nuk mundi vëmë gishtin drejtësisë, pra nuk është faj vetëm i drejtësisë. Këto janë konflikte shumë gjata, mbi 10 vjeçare, që janë midis fiseve, farefiseve dhe marrëdhënieve që kanë pasur në punët e paligjshme që kanë kryer këta persona, dhe duke u agravuar situatat, duke patur më parë vrasjen disa prej këtyre fiseve, ndodh që të marrin hak apo të hakmeren apo të gjakmeren në ambiente publike, në qendrat e qyteteve që kryen, të cilat janë vepra që kryen me shumë egërsi dhe ti bimi paralelizëm njësoj si në Italinë e viteve 80-90. Ky lloj reagimi kaq i egër tregon që mblefi dhe inati që kanë këto grupe me njëri tjetrin është i papërshkrueshëm, domethënë nuk mund të konceptohet. Unë shoh që institucionet po kryejnë punën e tyre, kuptimin e hetimit, parandalimit, nuk mund të vënë dorën në plagë nëse në të shkuarën ka pasur elemente ndryshëm që dhe nga të dhëna që kemi nga SPAK-u në lidhje me hapjen e aplikacionit Sky, që kanë ardhur të dhëna që pjesëtarë drejtues policisë kanë bashkëpunuar me krimin, po nuk mund ta përgjigjsojmë. Policia, drejtësia ka punuar, i ka dënuar dhe vazhdon i dënon, pra nuk është ky qëllimi që fakti që nuk është ky arsyeja që nuk ka vepruar drejtësia dhe ky është shkaku që jemi tani para kryevrasjeve. Patjetër mund të ketë pasur në të shkuarën ndërhyrje të ndryshme, mund të kenë provuar disa, mund të kenë dënuar disa prokurorë apo ndonjë gjyqtar, po kjo nuk mund ta përgjigjsojmë
që është faj drejtësisë që jemi në këtë pikë. Po, ne kemi parë raste në fakt avokat që personat të cilët bëjnë një ngjarje, le të themi, të rënd dhe kanë influencë. Patjetër, dhe ka, janë të lirë. Ndërsa kemi dhe rastet ku kemi një qytetar të thjeshtë i cili për të njëjtën vepër penale. Po nuk e mohojmë dhe këtë. Qëndron në burg. Po në zona caktuara, në zona të vogla, për shembull njerëzit më të fuqishëm zonës, po ta sqarojmë. Do të thënë nuk cënohen dot si një qytetar normal. Kjo ka qenë në të shkuarën, prandaj edhe u bë vettingu, procesi vettingut, u shkarkuam shumë se gjysmë prokurorëve, gjyqtarëve për shkak këtyre dyshimeve dhe këtyre dhe kësaj që na servire, dhe nga publiku dhe nga realiteti. Dhe tani jemi në një situatë, unë mendoj që jemi çik më ndryshe. Më drejtësia, stabil, le të them. Jemi më stabil, janë emëruar dhe prokurorë të rinj, gjyqtarë të rinj. Drejtësia duket që ka vënë çik dorën, qoftë edhe me SPAK-un dhe me të gjitha institucionet e saj. Kështu që unë mendoj se nuk është vetëm faji drejtësisë, është çështje 30 vjeçare kjo. Që ka patë e mbartur problemet e saj dhe drejtësia shqiptare e shteti po mundohet që ta mjekojë në kuptimin e funksionimit të ligjit dhe të institucioneve. Si mund të parandalohen këto në kuptimin e ligjit? Nuk mund të parandalohet vetëm, për shembull, ishim më parë kanë qenë prokurorit kanë qenë më të ndara se tani, se harta gjyqësore i ka unifikuar në qytete më të mëdha. Një prokuror në Tropoj ose një prokuror në një qytet tjetër më të vogël nuk ka patur fuqinë që të jetoj disa vrasje një prokurori vetëm para 10 vitesh, kur kish përbal disa njerës shumë fuqishëm dhe nuk kish as garancin vetë, prijet në ti lemët jetonte dhe po të kish dëshiren. Kështu që duhet mirë kuptohet drejtësia dhe në kontekstin e kohës. Në vitet 2000 si kemi patur këtë kontekst. Kishim prokurori gjyqtarë që dënoni, kanë kërkuar dhe vendime me burgim përjetëshëm dhe nuk kishin asnjë mbrojtje. Tani i kemi më të sigurt, normalisht, kushtet e tyre në punë dhe të gjitha, tregojnë që po punohet ndaj tyre. Tani se nuk arrihet rezultati në mënyrën më të shpejtë dhe më të duhur të mundur, kjo do kohën e vet. Siç e kemi shkatëruar të drejtësi fillimet tona, tani po do mbledhin frutat e avashash duke punuar gjithë institucionet, jo vetëm një prokurori ose një gjykat, janë tëra në kompleks që të funksionojë kjo gjë. Ervin, si e shikon punën e policisë së shtetit në parandalimin e të gjitha ngjarjeve kriminale? A mendoni se e ka të gjithë infrastrukturën e nevojshme për të kryer operacione? Se duhet të theksojmë, zoti Softa, që edhe policia ka vështërsitë e veta që do t'i cekim pak më vonë. Në fakt, në disa raste, por sigurisht nuk duhet përgjithësuar, policia ka pasur pra edhe disa mangësi në parandalimin e ngjarjeve kriminale, apo edhe në zbardhjen e tyre, pasi ne kemi shumë ngjarje që pavarësisht të kriminalitetit të ashpër që ato kanë shfaqur pra edhe vrasjeve të rënda, që ne vetëm numërojmë viktimat të shërënd për ta thënë, por në fakt kjo është realiteti. Dhe pra ka pasur edhe një vështirësi në zbardhjen e këtyre ngjarjeve, ndoshta krimi, si që tha edhe zoti Softa, ka përparuar, pasi po luhet një shumë marramëndse e parave, qoftë edhe për të kryer pra një atentat, apo edhe një vrasje, kemi parë shifra të mund të themi shifra të jetë të larta nga 500.000 deri në që arrin edhe 1 milion euro pra për të ekzekutuar një person të botës së krimit. Pra policia duhet të përballet edhe me këtë faktin, pra që krimi po fuqizohet ekonomikisht, po shtrin edhe territorin e tyre, po zgjerohet. Kemi dhe rastet e bashkëpunimit mes krimeve, pra janë pjesa e Shkodrës që vepron dhe ndërthuret pra me Elbasanin, kemi me rastin e Vlorës pra pikërisht, po ashtu edhe me bandat e Lushnjës, që në operacionin e fundit të bërë nga policia, kemi pasur që pavarësisht se është një qytet i vogël, shtrirjen e ka pasur deri në Elbasan. Ka kryer vrasje pra edhe jashtë kufive të vendit, siç është rasti i dy atentateve që janë bërë në shtetin grek. Janë të porositura nga një band pra që u godit edhe në qytetin e Lushnjës. Po ashtu kemi pasur një vrasje tjetër pikërisht e porositur nga Lushnja e kryer në qytetin e Korçës. Pra krimi po zgjerohet. Ndërkohë, për sa i përket policisë, pavarësisht pra edhe tentativa të vazhdueshme për të parandaluar këtë ngjarje kriminale, duhet të themi se edhe nuk i ka kushtet e nevojshme për të bërë të mundur këto. Ne kemi sot, siç e thatë edhe ju, ka disa problematika, kemi punonjës policie që kanë rroga mund të themi pak më të larta se minimalja, dhe sigurisht një efektiv policie nuk do të rrezikojë jetën e tij pavarësisht se detyra edhe mund t'ia kërkojë për një rrogë që në fakt lë për të dëshiruar. Kemi pasur pikërisht pra edhe bashkëpunimin të kriminalëve me pjesën e policisë dhe sigurisht. Mendoni që rroga, pra nëse një efektiv
i policisë ka një rrog më të lartë, le të themi, e motivon atë për të mos bashkëpunuar me kriminalet? Sigurisht mund të marrim rastet për shembull edhe të hierarkisë së policisë në rastet më të rënda, pra të bashkëpunimeve i kemi pasur tek agentët deri nga më të thjeshtit, por nuk kemi pasur edhe pjesët e tjera, pra që janë policët e thjesht, pra janë raste më të leta të korrupsionit që mund të bëhen nga ana e krimit, ndryshe nga sa mund të jenë bërë pra edhe nga drejtues të policisë në rastin e skajt, pra kemi pasur edhe një bashkëpunim, pra të paktën nga bisedat ose komunikime mes këtyre bandave dhe drejtuesve të lartë të policisë apo edhe të forcave operacionale apo rasteve të tjera. Siç e theksuam, duhet edhe një rikonstruktim ndoshta i policisë, pasi janë disa figura që ndoshta duhet të bërë edhe ky vettingu, pra që të vazhdojë edhe pjetën. Ne patëm edhe një shkarkim për sa i përket edhe rastit të Lezhës në procesin e vettingut, por duhet bërë që nga më i pari deri tek i fundit për të pastruar edhe radhët e policisë, siç u veprua edhe me sistemin në drejtësi, siç ishte rasti i Spakut, pra që u bë edhe një vetting. Ndoshta duke marrë shembullin e Spakut edhe policia, nëse do të bëjë edhe ky reformatim apo një vetting, mund të sillte edhe rezultate pozitive që në fakt në disa raste në Spak i kemi parë. E më që e cekëm pak në fakt vettingun ndaj punonjësve të policisë, doja të dija pak çfarë është bërë. Ka vazhduar apo ka mbetur në vend? Nisi me vrull, si gjithçka që nis gjithmonë. Në fakt ka pasur edhe disa pjesë edhe problematika për sa i përket vettingut, megjithatë pritet që të vijojë, pra që të bëhet edhe duke nisur edhe nga strukturat e policisë nga lart poshtë, pra për të vijuar edhe deri në efektivët e thjesht, por pikërisht ta kleçka mund të themi të sa i përket edhe procesit të vettingut kanë bërë që të jetë me një proces më të ngadalësuar tek edhe drejtuesit, pra të policisë së shtetit. Në qartë. Zoti Softa, duke parë të gjithë këto ngjarje kriminale që ndodhin në vend, mund të themi që krimi është një hap për para institucioneve tona? Që themi është një hap para, duhet ta demonstrojmë, ta tregojmë, që si e masim, kush mund tjetë matja që duhet bëjmë. Por që them lufta midis krimit dhe institucioneve lisbatuese, përfshirë këtu policinë, është një luftë e vazhdueshme, është po ta krahasojmë si peshorja, e cila në moment kur policia ngren punën mbi krimin dhe kundërta, kur policia ul punën ngrihet krimi. Që krimi është i avancuar, kjo duket nga shumë faktorë që ne mund t'i analizojmë. Duke filluar që nga aplikimi i atyre aplikacioneve të famshme, të cilët i lejonin në mënyrën më komode të mundshme të paktën deri në momentin që nuk u thye kodi i marrjes së informacionit për këtë gjë, tregon edhe një herë që kanë investuar edhe në aplikacione të cilët bëjnë komunikimin e tyre duke i pasur të pa deshifrueshme mesazhet e tyre, si ato zanore ashtu dhe të shkruara. Dhe janë jo vetëm komunikime brenda vendit, por edhe me rrjetin, po themi jashtë vendeve, aty ku ata ushtrojnë aktivitetin në vendet e Bashkimit Evropian, në Ekuador, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera. Pra këto janë forma që krimi unifikon edhe teknologjinë për të arritur për të komunikuar. Po teknologjia që kanë, përveç armëve të 97-s, janë futur dhe armë të tjera, të cilët janë shumë të sofistikuara. Kapja e disa snajperëve në portin e Durrësit, vrasja në Mosgaboj në Rrëshen, kur ishte që atentati u realizua me snajper. Pra tregon edhe një herë që teknologjia ka avancuar dhe tek përdorimi i armëve. Nuk janë futur armët silencioze, ose nuk po përdoren, po përdoren Kalashnikov, sepse tregon që krimi është i egër, krimi është shumë brutal. Krimi është që do të demonstrojë edhe peshën dhe forcën e vet. Dhe kjo është ajo që mund të kishim eliminime, po themi, me snajpra në distanca etj., pa lënë gjurm. Edhe pse përdoren Kalashnikov, nuk është se po lënë gjurm. Fakti që largohen, ndjekin makinat dhe nuk ka gjurm, tregon edhe një herë që kanë një lloj sigurie, përveç egërsisë, që kur lëvizin në zonat banuara, kur vendi është mbuluar gjithë kamera, mungojnë, po tregon edhe një herë që nuk është si dikur që s'kishte kamera, sot ka. Ata nuk pyesin, në qendrat banuara prapë ekzekutojnë. Por dhe policia sigurisht që nuk është ajo e para, dhe policia ka evoluar dhe ka ndryshuar, sigurisht është në evolim e sipër, si në kualifikim, ashtu dhe në teknologji. A mungojnë teknologjia? Po patjetër që mungon. Ne kemi parë disa operacione të cilët tregojnë mangësi, të paktën të disa qarqeve, apo të drejtuesve të atyre që i hedhin ose i vendosin punojës të policisë në aksion. Për shumë rasti i Korçës të hysh nga dritarja,
pa antiplom, mënyrën se hyn një punojës, pa mas mbrojtëse. Ne themi që kur, edhe kur ngrihesh lartësi, edhe për të bërë pastrimin e një xhami, duhet vendosësh kokorën për mbrojtje, duhet kesh masat e sigurisë për lartësinë me radhë, jo të hysh pa masa mbrojtëses. Po themi për element sigurie për shkak lartësisë, po flasim për element sigurie që personi brenda mund të ishte i armatosur, mund të godas si mbron këtë forca policie, si i hedh në aksion. Dhe ne pastaj themi kjo që themi e teknologjia, masat e mbrojtjes, siguracioni për jetën, part pastaj ke trajtimi i brendshëm vetë forcave dhe strukturës, se ne i shohim nga jashtë, pa i kemi parë nga brenda strukturën, organizatën, problemet që ato kanë. Ato janë qenie sociale si edhe ne, kanë ato kanë probleme. Edhe ato kanë divorce, edhe ato kanë probleme ekonomike, edhe ato kanë njerëz të sëmur e tjerë. Por ato kanë një status që duhet ta merrni nga, po themi, me vendimet e Këshillit të Ministrave që kanë pasur, siç është kompensimi ushqimor. E marrin? Po, kanë filluar të nënshkruajnë kontratat nëpërmjet sindikatës së saj për t'i marrë këto drejta. Sepse kanë gjetur vështirësi ose kanë gjetur nuk kanë gjetur zbatim vendimi Këshillit të Ministrave, sepse sipas atyre ka munguar kontrata kolektive. Por kemi, po themi, masën e shpërblimit për shkak të pensionit. Ka pension që vjen për shkak të viteve të kontributit në polici, por ka dhe një që quhet pension suplementar. Dhe po të shikojmë vendin ku jemi dhe vendet po rreth, pak të ta krahasojmë me Maqedoninë, është 1:1 masa e shpërblimit në vite, kurse Maqedonia ka 1:1.5. Pra e ka më të avantazhuar dhe e ka më të përfituar, po e themi një punonjës i policisë së Maqedonisë. Nuk po e krahasojmë me vende tjera ku ne aspirojmë për vajtur për vendet e Bashkimit Evropian. Po flasim duke e krahasuar me vende më të afërt, duke menduar që zhvillimi ekonomik i një vendi, siç është Shqipëria, është më lart se sa vetë Maqedonia. Dhe këtu po krahasojmë këto element tek pagesa edhe shpërblimi i një punonjësi që do të ndeshet me krimin. Mendon që duhet të ketë një rritje pagash për punonjësit e policisë? Unë them që se përveç... Se në opinionin tim, më duken më të diskriminuarit, le ta themi, përsa i përket pagesës. Tani, po ta shikosh nga aspekti ekonomik, krimi paguan 200.000-300.000 me pra njëri, ne paguajmë që ta kapi edhe personin polici me 500.000 lek, apo me 600.000 lek. Ose për shumë një oficer polici gjyqësore në komisariat, merë 600.000 lek të vjetra, dhe një njëti oficer i policisë gjyqësore do vi dhe ke ndërgjegje. Do vi dhe aty, po flas 600.000 merr një oficer i policisë gjyqësore në komisariat dhe 1.200.000 merr ai në prokurori. Po kush e bën punën e bën ai në komisariat? Çojnë letrat janë atje dhe pastaj ja kthejnë prapë për shqyrtim ose për plotësim dokumentacioni. Po si ka mundësi për të njëjtën punë kur puna bazohet këtu, këy ka gjysmën e rrogës atit. Pra hym tek ajo që themi mungesa e meritokracisë dhe pagesë mbi bazën e vështirësisë, ose të paktën të unifikojmë pagesën. Nëse vim pastaj ke ndërgjegja, ne duhet punojmë brenda strukturës policisë edhe për përgatitjen profesionale. Duhet të ngrejmë frymën e bashkëpunimit, sepse edhe brenda forcave të policisë ne kemi parë që ka konflikte. Rasti në komisariat nr. 3, për shkak të bullizmit, ai vrau kolegun. Rasti i Vlorës para 3 ditësh, kur forcat Shqiponia të Tiranës me 2 kolegët përplasën me njëri tjetrin. Rasti Shkëputura, sigurisht janë rasti Shkëputura, po prapë janë probleme, të cilët duam, s'duam, janë brenda kësaj organizate. Pastaj vim tek ajo që themi, ore, si është policia? Policia është një lum, i cili ka momentet e vërshimit, ka dhe momentet e qeta, po ka dhe ndërhyrjet që futet politika. Si ndërhyrjen politika? Ndërhyrjen sepse her pas here ne kemi persona të cilët janë persona të cilët vendosin për të mruar një drejtues qargu. Dhe në moment që ne kemi një drejtues qargu, do të thotë që nëse ka ndërhyrë politika, nuk ka hyrë meritokracia. Dhe kjo pastaj ndikon tek ai efektivi i cili thotë un kam kaq vite punë dhe kaq vite kontribut dhe mua nuk më vjen rradha, duhet më vi partia rradhës. Dhe pastaj ajo është ajo që themi politizimi i strukturave, ligj zbatuese që ndikon negativisht në rezultate. Ose nëse themi bëhet palë me krimin, është e rëndë, s'mund ta themi. Po kemi dhe raste që një pjesë e strukturës apo përqindje e saj ka bashkëpunuar me krimin. Atëherë për çfarë rroge i ka munguar rroga? Apo ai rrogun e ka me 2500 euro që i japin të paktën nga këto të thëna nga media, që e ka rroga që Martina i jep të drejtuesve të filan, këto rroga. Këta duhet faktohen, pa tjetër, duhet vërtetohen, sepse nuk mund t'jen shashka që mund të kryon një efekt negativ. E qartë, por nëse edhe e thënë, edhe nëse është e thënë, dhe kemi raste tilla, pa tjetër dhe kjo është një problem shumë i rëndësishëm. Pra jo vetëm efekti rrog, por edhe efekti i analizës brendshme reale të asaj gjendje.
sigurisht që vjen duke bërë progres, është si spiralia, që vërtet duke sikur është në tjetër vend, por është gjithmonë një shkallë më lart. Por prapë është në syrin e publikut, publiku ka nevojë për besueshmëri, sepse nuk e ka të lartë besueshmërinë ndaj strukturave të policisë, dhe nëse ne do e rrisim besueshmërinë, atëherë do ta kemi një polici më të fortë, se nuk mjafton të kesh vetëm punës policie, nëse ti nuk ke polici në komunitet. Nëse ti nuk e kontakte me publikun, nëse ti nuk e merr informacionet dhe bashkëpunimin me ta. Ti shiko, po kap dy persona të cilët janë vrasës, bëhen bashkëpunëtor drejtësisë dhe shiko sa nxjerr. Po pse nuk e din njerëzit çfarë ndodh në një qytet dhe një zonë të vogël, e din gjithë aktiviteti që bën, shohin nga makina, nga mënyra si jeton. Shohin shpërdorimin që bëjnë kur s'kan asnjë lloj aktiviteti, po them që ti sjell ato të ardhurat. Dhe diferenca midis njeriu që punon me djerës, me ato që nuk punon fare dhe ka një jetë të tillë luksoze, shumë e dukshme. Atëherë duhet të shkojmë paraja ke paraja, paraja duhet të gjejmë paran për të gjymuar dhe për të gjetur aty ku ata janë ekonomikisht të fortë, flasim për krimin. Avokat, ju si mendoni, jeni me mendimin që duhet të ketë pra një vëmendje më të shtuar ndaj punësve të policisë, por pse jo edhe veting? Në lidhje me vetingun e policisë, i cili është lëmpezu nga institucionet, unë mendoj se s'është koha të bëhet vetingu tani të policisë, se vetingu nuk kupton të jetë gjithë përfshirës, pra të përfshihen gjithë punonjësit. Në policinë e shtetit, jo vetëm drejtori vendore të policisë Tiranë, por drejtori vendore rajonale, kemi një mungesë theksuar specialistësh, të cilët janë oficerë policive gjyqësore në sektore caktuar të krimit, të rendit, të gjitha. Pra ne kemi vende bosh që nuk pranon njeri të shkojë të punojë ato. Dhe ti nuk mund të bësh veting atyre punojësve kur ne kemi 70% specialistëve në rrethe, janë vende bosh. Për shumë, drejtoria vendore e policisë Gjirokastra, që kam unë informacion, ka mbi 10 vende bosh specialistësh, që nuk shkon njeri. Tani, ku do bësh veting? Do bësh vetëm te drejtuesi i policisë? Po dhe te drejtuesi? Jo, më falë, vetëm te drejtuesi dhe te polici që hap derën e institucionit? Pra ajo ishtë kapilare, ishtë integruar e gjithë. Në moment që jemi në një fasë të tillë policisë, ku kemi 2 vjetë e fundi, kemi dorëheqjet më dha, qoftë nivele drejtuese të larta, nivele drejtuese të mesme, nivele drejtuese të ulta, nuk mund të bëj dështon vetingu. Për mendimin tim, duhet plotësojnë kushtet që këto vende pune dhe që policia të bëhet e mirë pritur nga të rinjët ose nga specialistët që mund kanë atë profesion për punua, së qoftë si specialist oficere apo vende tjera, pastaj mund të diskutojnë për i veting. Ta në lidhje me drejtuesit e policisë, se këtu diskutojnë e gjitha, se që ka dhe ndikim politik. Aty nuk ka pse të filloj një proces vetingu i kushtushëm, kur ka vetë policia e shtetit, ka agjensi për të monitoruar, për të hetuar të gjitha drejtuesit policie, dhe në qofë se dikush nuk është në parametra që duhet, ka ligjë, ka procedura për të ndjekur atë dhe për të alarguar nga policia e shtetit. Po një proces vetingu, si i barazdeshëm, si të drejtësia, duhet me ndohet mirë dhe duhet betë në kohën e duhur. Jo, pse ne kemi pak najsi me policim shumë komuniteti për shkak të gjarive javëm gishtin policis, dhe hajtë ta bim si në drejtësit, bim dhe vetingu policit, i bim gjitha. Nuk mund të bëhet me këshurë, duhet me nduar shumë mirë, duhet bëhet një proces transparent, që mos penalizoj dhe njerës që nuk duhet penalizuar, penalizoj ata njerës që vërtet kanë shkelur detyrën, apo kanë abuzuar me të në rasti konkret. Kështu që unë këtë qëndrim kanë lidhe me policin, pa tjetë do më bështetjet ma dhe policia, pa gati kanë më të ulta, inflacioni i kohës i këti viti, nga lufta në Ukrajine, gjitha ka bërë, i vetë me atë fush, po në gjitha fushat e... Po, që prekem, po flasim për policinë tani dhe pa tjetër e kushtet e tyre të punës e me pajisje dhe gjitha, lë për dëshiruar. Është bërë përparime, pa tjetër, po... Dhe shpresojmë në fakt shpresojmë të bëhet më shumë, pa tjetër. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish në bisedë. Mirë rikthyer në Epiqendër, po flasim në fakt për ngjarjet kriminale e dua ta nis me zotin Softa. Menjëherë pasi kishim emërimin e ministrit të ri të brendshëm Tauland Balla, i erdhi me mesazhe të forta, me sinjale të forta, le të themi, për të gjithë ata që kryejnë ngjarje kriminale. Duket në fakt se nuk kanë shkuar, le të themi, në veshin e duhur apo çfarë ka? Çfarë ka ndodhur që nuk po ndalen ngjarjet kriminale? Po ngjarjet nuk mund të lindin si një konflikt i çastit. Ngjarjet janë të bartur, ato janë aty dhe çfaqen në momentet të caktuara. Kur ti vi momenti kur në zakonisht kur ka një atentat,
ka një muaj a dy muaj mbrapa për të ndjekur personin për të parë, e para për të zbuluar ku ndodhet, sepse edhe ata janë të mbrojtur. Edhe e dyta për të parë itinerarin, vendin, mundësinë dhe për të gjetur sigurisht ato që është vrasë me pagesë. Ne pam rastin e Nikulej për shembull, erdhën 5 veta nga Anglia. Avioni, qëndrimi, koha, vendi, derisa bën ekzekutimin. Kështu që unë nuk mund të them që meqense bëri deklaratë ministri Brendshëm, nuk duhet të kemi ngjarje kriminale. Ngjarje kriminale do vazhdojmë të kemi sepse ato janë pasqyrë e veprimtarisë dhe intensitetit të veprimtarisë kriminale në këtë vend. Dhe këto ngjarje po ndodhin edhe në Itali, po ndodhin edhe në Bruksel, po ndodhin po shqiptarë janë që po bëjnë ekzekutime. Pra, si do themi që nuk e ka këtë nivel sigurie Italia apo vendet e tjera. Por krimi e gjen edhe atje mundsinë të godas. Punën e deri tanishme të ministrit Taulan Balla si e keni parë? E shoh si një impuls pozitiv që nxit lëvizjen e strukturave, shkund strukturat. Por unë mendoj që deri në një farë mase dhe pastaj duhet të jetë lider vetëm drejtori i përgjithshëm i policisë. Ministri Brendshëm duhet të jetë tishte kështu e kishin vënë ministrin Brendshëm ushtarak apo jo? Ministri Brendshëm është hequr që të jetë ushtarak dhe është por është një civil. Dhe si tillë duhet merret me politikat e zhvillimit, duhet merret me strategjitë, duhet merret me sigurinë, me rakordimin e institucioneve dhe për të krijuar hapësira dhe mundësi që forca policore të jetë në nivelin e pritshmërisë politikave qeverisë. Kjo është e para. E dyta, daljet mirë i kanë bërë edhe strukturës policisë, por nuk mund të jetë ministri Brendshëm që gjatë gjithë kohës të flasë dhe të bëjë një zëdhënës. Zëdhënës është zëdhënës, drejtori është drejtor, ma di unë kam qenë tek ata që kam thënë drejtori i përgjithshëm. I policisë, nuk ka rëndësi emri personit, duhet të jetë i zgjedhur nga parlamenti shqiptar. Njësoj sikur se ka status prokurori i përgjithshëm, siç ka status avokati i popullit e kështu me radhë. Sepse do ta ngrenë atë në një nivel më të lartë, në një stat më të lartë. Për t'i dhënë më shumë autoritet atij funksioni. Dhe të mos jetë në dorë të një ministri dhe ka ndodhur se ai ka ministri është ndryruar drejtori. Ne kemi ndryruar në 8 vjet 5 drejtorë. Po dhe ministrat janë ndryruar. Asnjë ministër nuk besoi se ka arritur të kryejë mandatin e tij. Pra kanë qenë sektorë të cilët kanë prodhuar lëvizje, sepse edhe vetë puna e policisë dhe strukturave të saj ka qenë gjithmonë me ato që themi luhatjet. Pra momentet e lavdijes, kur themi operacione, mega operacione, arrestime, etj. Etj. Dhe pas asaj goditje, vrasje, krim, të turprojnë, po themi që në mes qytetit dhe në mes rrugës të godet dhe nuk e gjen. Makinat që hiken, makinat që u dojq, po mirë, si nuk i gjen. Ato nuk janë as bicikleta, ose i gjë që e fshe e futën në trup. Janë makina, si levizin këto makina, nga vinë, kush i vjedh, ku strehohen, si qarkullojnë e me radhë. Të gjitha këta të tregojnë për një punë, pastaj që kërkon të ndrojë edhe metodologjinë e punës në polici. A mendoni ju se policia duhet të ketë të vendosura kamera në zona të caktuara për të monitoruar edhe lëvizjen e... Teritorin nuk e kontrollojmë dot me kamera. Jo. Teritorin, të paktën, kemi thënë që kemi ngritë dy satelitë, të cilët ende, edhe pse kanë thënë... Se ka pasur kamera, po ka pasur nga bandat. Po, është satelitë, po jo. Po të shikosh, amerikanët kanë arritur të zbulojnë, të gjenë strehimet, vendet ndërmjet satelitit. Po jemi shumë larg, ne besoj. Po, të njëjtën gjë, nuk është se satelitin janë përveç emrit Albania 1 në Albania 2, nuk është se janë prodhuar në Shqipëri, se nuk është si dikur që prodhonin bicikletën Shkodra apo autobusën Shkodra. Këta janë satelit, të cilët ne paguajmë qira në tyre. Dhe për aq kohë sa paguajmë qira, do të thotë standardet e marrjes së informacionit, propunimit të informacionit dhe dhënës së tyre të porositësit, që është Shqipëria shqiptare, do të vinë kohë reale. Për çfarë? Për tërmete, për fatkeqësi natyrore, për përmbytje, për ndërtime pa leje, po patjetër edhe për krimin. Pse? Sepse zbulimi i parcelave të drogës ka nga guardia e financa. Nëse s'do ishin helikopterët e policisë italiane, nuk do e kishim zbuluar drogën në repartin ushtarak. Edhe ku në repart elit. Pra, 20 km nga Tirana. Nuk po themi në ato zonat malore që nuk shkojnë dosë se kemi kamerë, por në repart ushtarak. Që ne pretendojmë që ata janë rojet e sigurisë. Janë perimetër që duhet mund të cënosh dysh. Do të kishte një perimetër sigurie, po ne po themi për shkollën, ne po flasim për repartin ushtarak. Pra, flasim për këtë. Pastaj kamerat po janë dakord. Kamerat duhet vendosur, po duhet të ketë kriter për vendosjen e kamerës. Jo merre vendos kamerë. Duhet vendosin për shembull kontrolli i autostradave ose superstradave, autostradave është tjetër gjë, superstradave. Pikat e hyrjes në qytet dhe pikat e daljes duhet të jenë të monitoruara. Do të thotë që këto kamera duhet të jenë inteligjente, të cilët po të shikosh sot bota ka evoluar, vendosin kamerë në një shesh, nëse ti ke një person të cilën e ke memorizuar në sistem,
Deri në 50.000 persona mund ta identifikoj. Miqart. Pra, mendo për çfarë kamerë po flasim. E njëjta gjë është në para aeroporte. Mos prit të kaloj ke pika kufitare, por në moment që ke lëvizje në aeroport, tregon që shiko bëu gati, njofto shërbimin, që kur të afroj personi është një nga personat e piketuar që duhet vi për tu ndaluar. Pra, regjimi hyrje daljes së makinave, kontrolli i targave të tyre, makinat e vjedhura, një biles kamerat inteligjente kontrollojnë numrin e targës, a e ke siguracionin e paguar, a e ke kontrollin teknik, pra mendo dhe çfarë lezon. Jo vetëm targa, edhe jep dhe informacion nëse ke makina. Dhe nëse do kishim raste të tilla, do identifikoni makinën që ishte e vjedhur, makinën, targën që është e vjedhur, pra do kishim informacion të tillë. Ervin, cilat janë mekanizmat që përdor policia për të evidentuar, le të themi, një kriminal? Në fakt, policia si metodën kryesore ka ato të mbajtjes në mbëzhgim dhe sigurisht edhe patrullimit të zonave problematike. Për të ndalur pak edhe tek pjesa e kamrave dhe nëse e ka apo jo të mundur policia, në fakt është bërë një tentativë në bashkinë e Kamzës, mund të themi dhe në komisariatin numër 5 në Kamës, ku pikat kryesore pra dhe qendrat rreth rrotullimet apo edhe kryqëzimet e rrugëve janë monitoruar në çdo kryqëzim pra mund të ketë deri në 6 kamra, të cilat janë të një inteligjence tepër të lartë mund të themi dhe ka qenë edhe zbulimi i një rasti të një vjedhje të një automjeti tip X5 pra nga disa shtetas kosovar që në fakt u kap pikërisht nga këto kamra. Këto lloj kamrash është një investim të jetë i madh të paktën nga shuma që është përdorur. Është një shembull që ndoshta mund të merret për të bërë edhe në zona të tjera të vendit, por këto kamera pra mjafton që aty të shkruash edhe targën, siç e tha edhe zoti Softa, të një automjeti dhe nuk ka nevojë që policia të vër të gjithë komisariatin në punë, pra edhe të efektive për të kontrolluar, por e ka të gjithën në sistem. Kjo mund të zbardh ngjarje kriminale, mund të zbardh vrasje apo atentate, mund të zbardh edhe lëvizjet pra që kryejn edhe autorët e këtyre ngjarjeve. Ne vetëm pak muaj më parë, pra duke nisur edhe nga vera, pra kemi pasur operacione të shumta për sa i përket edhe heqjes së kamerave që ishin vendosur në fakt nga ana e bandave kriminale. Pra dalim tek ajo pyetje nëse është apo jo edhe krimi një hap para policisë. Dhe si duket në këtë rast është, pasi krimi i ka pasur këto kamera edhe në të një inteligjence pra tepër të lartë dhe kamera shumë me rezolucion tepër të madh për të vëzhguar lëvizjet e policisë, por edhe të bandave pra rivale që ata i rrueshin apo i udhrueshin edhe atentateve. Pati një aksion për heqjen e tyre, por në fakt duke mos pasur vetë policia kamera në disa edhe zona problematike, mund të themi, ka pasur edhe ngërsh në zbardhjen e atentateve. Në zonën e Don Boskos, pra siç ishte atentati i bërë në zonën e Don Boskos, vetëm pak javë më parë para atentatit ishin hequr këto kamera sigurie që në fakt ishin vendosur nga vetë personat problematik që jetonin aty. Por ama policia pati vështirësi në zbardhjen e ngjarjes dhe në gjurmimin autorëve, pasi zona e gjithë zona pra nuk kishte kamera sigurie, ka pasur pra edhe një ligj për sa i përket bizneseve që duhet sigurisht duhet të jenë të pajisur me kamera sigurie. Një metodë tjetër që ka policia është edhe ajo pra e patrullimi, siç e theksuam, të zonave, pasi sigurisht efektive të policisë, por edhe vetë komisariatet e dinë se ku janë dhe ku qëndrojnë personat problematik. Dhe sigurisht një patrullimi këtyre zonave sigurisht do të bënte edhe parandalimin ndoshta të ngjarjeve kriminale. Avokat, do doja pa shkuar më pas tek çfarë përcakton kodi penal për personat që janë të përfshirë në vrasje. Pra, është i mjaftueshëm apo jo, do doja pak edhe opinionin tuaj sa i përket punës së ministrit të brendshëm Taulant Balla, të paktën deri në këtë moment që po flasim. Unë mendoj se ligji nuk mund të funksionojë me aksione politike. Pra, me veprimet që kryen tani ministri, pra me aksionin e madh që u bë, që u arrestuan 233 persona në lidhje me fushën e narkotikëve apo aksione tjera që ka marrë përsipër. Ministri, siç e tha kolegu ministri, është vend politik dhe është për të hartuar politika në lidhje me rendin, sigurinë dhe me atë çka ai ka përgjegjësi në lidhje me aparatin ministror që ai drejton. Po nuk mund të ti transferohet veprimi i policisë së shtetit ministrit të rendit. Pra, okay, tani mendojmë që kemi ministrin aktual që kemi dhe ka dëshirën e mirë ta luftoj krimin, por kur kemi një ministër që se ka këtë dëshirë, si do bëhet? Kështu do funksionojë ligji këtu? Që kur kemi një ministër që ka dëshirë funksionoj ligji, do bëjmë aksione, pastaj të vinë tjetër e nuk do bëjmë aksione. Jo, policia aty është, të gjithë veprimtaria e policisë dihet dhe ka mundësinë që të luftojë krimin, të kryejë hetimet
pa e diktuar asnjë ministër, qoftë i shkuar, qoftë i arshëm apo ministri aktual. Pra mua më duket shumë e tepërt, më duket më shumë si populizëm që një ministër i brendshëm si aktuali që është tani, ndërmer aksione tilla del në ballë të aksioneve, duke vënë në vend të dytë drejtorin e policisë së shtetit, ndërkohë është ai që duhet i drejtoj gjitha këto, i themi që duhet të bëj këto plane. Sepse, shumë për krimet që për 233 persona që u arrestuan në fushën e narkotikëve, ata aty ishin, shisin e para 3 muaj që ishte ky ministër. Pse se shetuar për këta persona? Pse s'janë arrestuar para 3 muaj, 6 muaj? Pse se shetuar më parë nga sektori posaçemi i drogës, i trafiqeve, tjera me radhë? Pse tani që erdi ky ministër, apo se ishte vullneti i tij? Kjo për mua është një show. Për mendimin tim, përveç punës që është bërë, po është një show në kuptimin e kontekstit kohës që ka ndodhur tani. Pra kjo, për mendimin tim, është përmarrë merita politike më shumë ministri aktual. Se nuk mund të vazhdojmë, po kur do ikë ky ministër vjen tjetër, si do bëhet këtu? Edhe s'ka vullnet ai të bëjë aksione. Ne i kemi provuar aksionet që nga 45-a deri në 90-ën dhe me aksione pamë që nuk u zhvilluam dot ashtu siç mendonim. Kështu që dhe policia, duhet funksionojë policia normalisht, pa diktuar nga politika. Qoftë drejtori policisë, qoftë drejtuesit e tjerë, sepse nuk mund diktohet me vullnete subjektive të personave. Unë se paragjykoj ministrin, mund të ketë dëshirën e mirë për të vendosur rendin e qetësi, po nuk mund të bëhet kështu. Patjetër që duhet lihen gjithë sektorët, policia e shtetit ishte ndarë në sektor ndryshëm, për çdo grup veprash, për çdo grup veprash ka sektor ndryshëm dhe ka specialistë ndryshëm që hetojnë. Të hetoheshin edhe në parë, nëse këta shtetas dhe vitin e kaluar shtisnin shkolla, pse janë lënë shtisnin? Se këtu ka dhe përgjegjësi në këtë prizë. Nuk ka vetëm, ata nuk filluan të bënin shitje të lëndëve narkotike, kur e mërua ministri dhe u provua dhe pa të heru bë kjo aksion. Jo, ajo ka ekzistuar. Dhe këtë duhet mereshin masa. Pra, ideja është që nuk mund të bëhet shteti dhe të funksionoj zbatimi ligjit me aksione politike. Policia shi duhet bëj punë e saj çdo ditë. Pa u ndikuar nga asnjë politikan, nga asnjë ministër. Ministri duhet rinë zyrë të bëj politika, të hartoj politika për rendin, sigurinë, qetësinë e të gjitha. Sa i përket kodit penal, pra, është i mjaftueshëm, pra, i ashpër? Kodi, për në mendimin tim, në bindin time, kodi penal shqiptar është i ashpër goxha, ma dje, mund të jetë nga më i ashpër në Ballkan, për disa vepra penale, në lidhje me fushën e narkotikëve është më i ashpër. Pra kemi vepra penale kultivimi të lëndëve narkotike që fillon 3 deri në 7 vite burg, që është dënim i madh ose mbajtje të lëndëve narkotike dhe këtu është gabim i madh se ne nuk kemi të përcaktuar në ligj se sa duhet mbaj përdorusi dhe sa duhet mbaj shitësi, pra kush është kufiri që të ndajmë përdorusin me shitësin. Dhe shumë njerëz nëse kapen për shumë por marrin shembull. Nëse një njeri në qytetin e Tiranës kapet me 4 grama shashëngje, mundi ketë edhe doza në të ndarën 4. Mund të jetë është përdorus, pra nuk provohet që ky ka përshitje apo ndonjë tjetër, dënohet për mbajtje lëndëve narkotike dhe është 5 deri në 10 vite burg. Dhe mund të dali që nuk kemi është përdorus. Kemi një vendim, kemi në rastin kur është përdorus, kemi kur del pra ekzaminon. Po mund ta ketë pirë për të parë, ka blerë për të parë për ta pirë, se paraqyjojmë dot atë. Është qartë, okay. Po luani rolin e mbrojtësit. Kështu që edhe gjykata e lartë para disa vitesh ka marrë një vendim unifikues ku nuk e përcakton sasi të qartë, sa duhet përcaktohet që sa është sasia që mund të mbajë një person që konsumon lëndë narkotike, po duhet ta përcaktojë një ekspert sa është sasia ditore. Dhe këtu është ngërçi që ka kaluar, që ka shpunë në përfundimin që në Shqipëri kemi shumë të rinj që dënohen për veprën penale prodhim dhe mbajtje të lëndëve narkotike për doza të vogla për shkak të ligjit, se ligjit e kemi shumë fort dhe nuk e kemi të centralizuar që ti ndaj të ketë ndarje. Shpresojmë që kodi ri penal ti korrektoj këto, se edhe kodi është miratuar në 95, ka mbi 30 ndryshime, po prap janë si arnime ato të kodit. Mbase kodi ri penal do jetë më i qartë, duke u përshtatur edhe me pjesën e Evropës, që ka një qëndrim më të butë në rastin e këtyre veprave, kur është hera e parë, kur rrezikshmëria është me ulët e tjera, se ka shumë element këtu që mos i futemi teknikisht. Po në lidhje me dënimet ne kemi kodin më të egër, më të rënd që ekziston, ligjin më të rënd që ekziston lidhje me dënimet penale. Po ta them që edhe në Ballkan, po ti bësh një krahasim, kodi penal toni shumë ka dënime shumë të rrepta. Madje duhet të shohet më që të dënohen
të ndryshoj ligjin lidhje me rëndesës e shumë i rëndë. Jo, thjesht në opinionin tim, duke qenë një ligj, pra duke qenë një nen më i ashpër, mendoj që edhe se ka zgjidhur. Do të stepet, nuk është zgjidhur. Në fakt doja edhe mendimin e Ervinit sa i përket një analize të shkurtër, si e keni parë punën e ministrit të Brendshëm deri në këtë momente? Për sa i përket edhe reagimit pra dhe për sa i jemi mësuar ndjesi, jemi mësuar duke i parë të gjithë në konferenca, kështu që nuk na bën përshtypje. Ndaj të njëjtin mendim me parafolësit për shkak se për çdo ngjarje ne tashmë kemi një reagim si në rrjetet sociale apo edhe në grupin e punës pra që ka Ministria e Brendshme. Ka pasur edhe raste ku ka reaguar më parë Ministria e Brendshme sesa policia e shtetit. To janë raste flagrante që në fakt siç u tha pra e sfumon edhe punën e ne kemi një drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit dhe sigurisht konferencat apo njoftimet dhe reagimet duhet të jenë pikërisht nga ai pasi ai është drejtues i policisë. Ndërkohë, Zoti Balla, pra, pa dashur edhe të qertojmë, mund të themi, por reagimet që ka pasur të një pasnjëshme dhe e ka pasur vetëm për sa i përket aksioneve që ka bërë policia në të mirë, pra, edhe të publikut, por nuk kemi pasur një reagim për sa i përket ngjarjeve më të fundit kriminale që kanë ndodhur, qoftë edhe për të shtuar edhe besimin e njerëzve tek policia për ta kërkuar atë apo për të thënë se do të krijojmë një zgjidhje dhe do të angazhohemi për të. Mirë, Ervin, në fakt kur ndodh një ngjarje kriminale, ne themi që duhet së zbën të reagojë ministri i Brendshëm, pra në momentin që nuk reagon. Në këtë rast ai po reagon, pra është prezent në çdo ngjarje ku del dhe sqaron opinionin publik. Të paktën në opinionin tim nuk ka ndonjë gjë të keqe. Po flisja për rastet më të fundit që në fakt nuk e ka pasur një prat për sa i përket edhe brasit, ndoshta por u prit pra edhe konferenca për të publikuar edhe aksionin që u bë për goditjen. Kërkohet në fal, për ndërprerjen, kërkohet jo për të bërë një intervistë në lidhje me atë çfarë reagim teknik në lidhje me punën e tij. Pra, reagimi s'mund të kërkohet vetëm pse s'doli në konferencë për shtyp. Reagim në lidhje me politika, ti çdo bësh me këtë politika dhe kjo duhet të jetë, besoj. Po, patjetër ajo duhet të jetë, por un paktën në opinionin tim mendoj që po punohet për të dalë dhe për ta sqaruar opinionin me baza, jo të flasim më ajër. Për sa i përket për sa i përket edhe sqarimit, në fakt ka qenë edhe para se të vinte Balla, ka qenë një urdhër i Brendshëm pra në policinë e shtetit që për çdo ngjarje kriminale duhet të ishte pra shefi i sektorit, pra shefi i komisariatit ku edhe ka ndodhur ngjarja që të bënte edhe sqarimin e publikut se për sa i përket edhe kësaj ngjarje. Ndërkohë pozicionin s'po flasim për rastin pra për emrat të përveçëm, për pozicionin e ministrit të Brendshëm më shumë ti të paktën në perceptimin tim e shikojmë edhe me marrëveshje të paktën në sa kohë kemi që me emërimin e ri nuk kemi një marrëveshje me sa i përket pra edhe me vendet jashtë vendit apo me politikat e jashtme apo me ardhjen pra me sjelljen e disa pajisjeve që në fakt ka pasur disa raste që janë premtuar nga vende të jashtme dhe nuk janë realizuar deri në këto momente. Pra më shumë po merret me rolin pra të drejtuesit të policisë sesa me të paktën në opinionin tim sesa të ministrit të Brendshëm. Ervin, faleminderit për të gjithë detajet dhe për gjithë opinionin tuaj. Zoti Softa, faleminderit. Unë ballën do ta që ta mbyll edhe unë atë gjë, do ta vlerësoj vetëm për një gjë. Për mënyrën që ka lejuar oficerët e policisë të dalin media. Sepse deri para disa kohësh nuk guxonte kërkush të dilte të fliste. Dhe oficerët e policisë, drejtuesit e policisë duhet të flasin organizatës, duhet të flasin medias, duhet të flasin publikut. Nuk ka asgjë të keqe nga hapja dhe komunikimi. Është transparencë. Është transparencë. Ne kemi nevojë për një transparencë. Dhe ky moment është vërtet një përgëzim për këtë gjë që të paktën nuk kam qenë dy debate me drejtuesit që ishte rasti i drejtuesit të Elbasanit. Kemi qenë në një televizion ballë për ballë për argumenta dhe kundër argumenta për problemet që qëndrojnë. Është gjë pozitive. Dhe kjo është gjë më pozitive të cilën unë vërtet e përgëzoj. Faleminderit zoti Softa, avokat, faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju shikues të nderuar, e vlerësojmë patjetër për punën që ka bërë deri më tani ministri Tauland Balla. Ju faleminderit gjithve që qëndruat në emisionin Epicenter. Vijoni të qëndroni në shoqërinë e ekranit Ora News. Mirupafshim.